Kseanela Sotirofski është rizgjedhur rektore Universitetit Aleksandër Mysiu në Durrës për 4 vite të ardhshme, 2020-2024. Si në të gjitha institucionet akademike në vend, edhe në Durrës janë zhvilluar zgjedhjet për autoritetet dhe organet drejtuese. Pjesëmarrja në këtë proces ka qenë e ulët, ndërsa është respektuar protokolli i sigurisë nga pjesëmarrësit. Zgjedhjet për autoritetet dhe organet drejtuese në UAMD për periudhën 2020-2024 u zhvilluan ditën e njëjtë nga ora 8 deri në 16:00. Të drejtën e ushtrimit të votës në këtë proces e patën personeli akademik me kohë të plot dhe studentët që ndjekin studimet me kohë të plot. Rreth 100 është numri pedagogëve dhe personelit akademik pranë këtij universiteti, ndërsa numëron rreth 10.000 studentë aktiv. Rektori aktual, Kseanela Sotirofski, ka qenë vetme në garë dhe ka fituar me 90% të votave pro në rang të Universitetit Aleksandër Mojsiu Durrës.